Udhëheqësit europian janë pajtuar të krijojnë një koalicion për të furnizuar Ukrainën me raketa me rreze të mesme dhe të gjatë veprimi dhe bomba për të mbështetur përpjekjet e Kievit për të luftuar pushtimin e nisur nga Rusia. Kështu bëri të ditur presidenti i Francës Emmanuel Macron pas një samiti të liderve të kontinentit të mbajtur në Paris. Kancelari Gjerman Olaf Scholz, presidenti Polak Andrei Duda dhe udhëheqës nga shtetet e Baltikut po ashtu morën pjesë në këtë samit që zgjati deri vonë ditën e hënë, një samit që u mbajt i menjëhershëm edhe për shkak të zhvillimeve në Ukrainë gjatë që nga momenti i shënimit të dy vjetorit të luftës dhe futjes në vitin e tretë të saj. Në këtë samit mori pjesë edhe i dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jim O'Brien, po kështu edhe sekretari i jashtëm britanik David Cameron. Ne po ashtu kemi vendosur të japim një shtys të re koalicionit të mbrojtjes ajrore, për të cilën ka bërë presidenti thirrje vazhdimisht të Volodymyr Zelenski edhe të krijojmë koalicionin e nëntë gjatë kësaj mbrëmje, një koalicion për raketa dhe bomba me rreze të mesme dhe të gjatë veprimi me të cilat mund të kryen sulme të thella, tha Emmanuel Macron gjatë konferencës për mediat pas takimit. Zelenski ju adresua samitit përmes një videoje ku bëri thirrje udhëheqësve europian që të sigurohen që presidenti rus Vladimir Putin nuk do të shkatërroj arritjet tona dhe të mos mund të zgjeroj agresionin e tij në shtetet e tjera. Ukraina varet shumë nga armët e avancuara dhe furnizimet me municione nga aleatët perëndimor, kryesisht nga Shtetet e Bashkuara, për t'u bërë ballë sulmeve intensive nga forcat ruse, të cilat nisën pushtimin e paprovokuar të Ukrainës në shkurtin e 2022-shit. Trupat ukrainase që janë më të pakta në numër dhe me mungesë armatimesh së fundmi u detyruan të tërhiqen nga disa pozicione mbrojtëse në lindje, teksa një paket e ndihmës ushtarake Shteteve të Bashkuara me vlerë prej 61 miliard dollarësh mbetet e bllokuar në dhomën e përfaqësuesve të kontrolluar nga republikanët. Europa do të ndihmojë Ukrainën të marrë iniciativën dhe të veprojë së bashku në një kohë kur ka pasiguri në Shtetet e Bashkuara sa i përket ndihmës, tha Emmanuel Macron, duke shtuar se në mesin e udhëheqësve që morën pjesë në samit, kishte konsensus të gjerë për të bërë më shumë dhe në mënyrë më të shpejtë. Ai tha se asnjë konsensus nuk ekziston pa dërgimin e trupave toksore perëndimore në Ukrainë, por shtoi se asgjë nuk duhet të përjashtohet për të arritur objektivin ton. Rusia nuk mund ta fitojë luftën, tha Emmanuel Macron. Ndaras presidenti polak Duda tha për gazetarët pas takimit se nuk ishte entuziazëm në mesin e pjesëmarrësve lidhur me mundësinë e dërgimit të trupave perëndimore në Ukrainë. Pjesëmarrësit në takim thanë se karritja të mbështetjes nga shtetet europiane përfshirë Francën për një nismë të çekisë për të blerë municione dhe predha jashtë bashkimit europian e për t'i dërguar në Ukrainë. Kryeministri Mark Rutte tha se Holanda ka vullnet të ofrojë mbi 100 milion euro për këtë qëllim. Kujtojmë se Mark Rutte mbetet një nga kandidatët potencial për të zëvendësuar sekretarin e përgjithshëm të NATO si Jens Stoltenberg. Ai aktualisht ka mbledhur mbështetjen e 20 antarëve të NATO-s dhe do duhet që deri në fund të marrë edhe mbështetjen e 12 të tjerëve pasi zgjedhja e sekretarit të përgjithshëm bëhet me konsensusin e të gjithë antarëve të aleancës. Mandati Stoltenberg ka përfunduar prej kohësh dhe është shtyrë të paktën dy herë vetëm se aleanca nuk arriti konsensus për një kandidat tjetër për postin e sekretarit të përgjithshëm.